Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Pra si që dim jemi duke fol rreth ngjarjeve dhe gjërave, detajeve që do ndodhin në ditën e Kiametit. Dhe sa më shumë që njeriu e shton dijen e tij, pra i shton njohuritë e tij për këto gjëra që ndodhin në botën tjetër. Pra i njeh detajet dhe hollësirat e këtyre ngjarjeve në ndritën e Koranit dhe Sunetit pejgamberit salallahu alejhi wasallam, aq më shumë do të përgatitet për atë ditë. Dhe aq më shumë pra do ta këshilloj veten e tij që të jetë i gatshëm me ballafaqimin me atë ditë, pra me përballjen me ato gjëra të frikshme, të merre, edhe ato do thotë qëndrimet që do të ndodhen njeriu në ditën e Kiametit, pra vështirësitë e asaj dite kështu më radh. Po ashtu, aq më shumë do të përgatitet edhe për premtimin apo shpërblimet e shumta, për mirësitë dhe dhuratat e gjithë përfshirëse që Allah subhanahu wa taala i ka përgatitur për jeshtar të imanit, pra besimtarët, të cilat siç e dim nuk mund të numërohen, as nuk mund të dihen se sa të mira dhe të shumta janë. E për vështirësive të asaj dite, siç e kemi përmendur edhe më në dersat e kaluara, pra kur njerëzit do të ringjallen dhe do të ngriten prej varreve të tyre, është edhe etja e madhe që do t'i kaplojnë njerëzit atë ditë. Pra kur dalin prej varreve të tyre dhe shkojnë, qëndrojnë para Zotit të tyre, pra presin që Allah subhanahu wa taala me zbrit edhe me xhiku, me fillu pra gjykimin mes njerëzve, njerëzit do të kalojnë në vështirësi shumë të mëdha. Pa do t'i kaplojnë një etje aq e madhe sa që nuk mund të përshkruhet. Pra nuk ka ndodhur më herët që njerëz do të kanë pas etje aq të madhe sa që do të kenë atë ditë. Pra kësaj duke ashtu faktin që kemi përmendur që dielli do t'i afrohet shumë afër kokave njerëzve dhe ata do të njerësiten. Pra ne e dim se njerëzit kur fillojnë qysh në jetën e kësaj bote, nëse fillojnë me mendu edhe pa vazhdimisht bajnë plane se si me ik ose me shpëtu prej një etje të madhe që i frikson. Për shembull, ose ka paralajmërime që do të ketë thatësi, nuk do të thotë shira kështu më radh. E dim se sa shumë njerëz i frikson kësaj çështje këtij fakti. Po etja, do të thonë vështirësia e saj kështu më radh. Edhe përgatiten që se si mu ballafaqu me këtë problem ose me këtë vështirësi. Nga se etja pra është një gjë që është vështirë të përballohet për njeriu. E njerëz duke qenë këtë gjendje, pra në këtë vështirësi kaq të madhe, pra në ditën e Kiametit i ka kapluar ose i ka përfshirë etja e madhe, atëherë aty do të shfaqet në ujë ose vend tubim, grumbullim i ujit, i cili pra është i bukur, i mrekullueshëm, edhe ka, do thotë është i shijshëm, që do ta shohim inshallah hadithet më poshtë, dhe kush shpin një herë prej këtij uji, atëherë më kur nuk do ta kap etja, nuk do të shtohet pra derisa përfundon në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Nëse do thotë ato pije, kur vazhdon ai me pi pas këtij burimi, pas kësaj here, do të pikë burimi apo prej lumenve në xhenet, atëherë do thotë ajo nuk do të jetë, do thotë pije që me shujt etjen, po do të jetë pije që do thotë me shtu kënaqësinë e shijimit të lumenve të xhenetit. Prandaj edhe këtu Sheikhul Islam Ibn Taymija flet për këtë fakt. Pra në vazhdim edhe thotë: "Wa fi arasat al-qiyama al-hawd al-mawrud lin-nabi sallallahu alaihi wasallam." Në arasat e ditës Kiametit do të jetë edhe Haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku njerëz do të shkojnë me pi prej tij. Thot ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban. Uji i tij do të jetë më i bardhë se sa qumshti. Wa ahla min al-asal, edhe më i ëmbël se sa mjalti. Aniyatuhu adadu nujum as-sama. Anat, pra gotat që janë aty afër këtij uji, me cilat pinë njerëz, thot numri i tyre është sa numri i yjeve në qej. Tuluhu shahrun wa arduhu shahrun. Do thot gjatësia dhe gjerësia e tij është sa
një muaj udhtim. Men yashrabu minhu sharbatan la yadhma'u ba'daha abadan. Kush pin një herë prej këtij uji, kur nuk do ta kap etja më. Pra këto autori po thot në arasat e ditës Kiamet. Ne kemi përmend që fjala arasat në gjuhën arabe e ka për qëllim një shesh gjerë, ku nuk ka ndërtesa. Pra arasatu shumë si fjalës arsa, që do të thot një shesh i gjerë që nuk ka ndërtesa fare. Dhe kështu do të jetë toka në ditën e Kiametit. Pra Allahu subhanahu wa taala ka treguar që toka në ditën e Kiametit nuk do të jetë e njëjta tokë cilën e shohim tash. Mirë po do të tërhiqet, do të zgjatet në të gjitha anët, sigurisht ajo lkura e cila do thotë tërhiqet të zgjatet për do thotë që njerëzit zgjatin për pasi që ta rregjin. Pra këtë mënyrë do zgjatet edhe toka. Edhe aty do të ketë, do thotë vend qëndrimi me sheshe të ndryshme ku njerëzit do të qëndrojnë, do thotë edhe do të presin gjykimin e Allahut subhanahu taala. Pra arasat janë këto vend tubimet e njerëzve, ku ata do thotë presin që Allah subhanahu taala më zbritë dhe më marrë në llogari. Mirë po, kemi edhe arasat, do thotë që janë para se me hyrë njerëz në xhenet. Pra sheshe ku njerëz do të tubohen, do të qëndrojnë edhe do të presin me hyrjen në xhenet. E kjo do të jetë pasi që njerëz ta kalojnë, pra qëllimi është muslimanët, besimtarët e mirë ta kalojnë urën e siratit, edhe para se me hyrë në xhenet. Po do të jenë sheshe shumë të mëdha, shumë gjera, ku besimtarët do të tubohen edhe do të presin që t'ju hapen dyert e xhenetit edhe të hyjnë aty, pra në banesën e përhershme ku do të qëndrojnë durën e pafundësi. Prandaj pikë këtyre fjalëve të autorit ku thotë në arasatet e ditës Kiametit, pra në këto sheshet e gjera ditës Kiametit do të shfaqet ky burimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra Allah do ta shfaqë aty. Thotë këto autori po na tregon për një fakt për cilën ka folë Allah subhanahu wa taala në Kur'an. Në surën Kauthar, siç e dimë Allah thotë inna a'tainaka al-Kauthar. Vërtet na do ta japim ty, ose ta kemi dhënë ty si dhuratë Kautharin. E Kauthari pra është ky burimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në xhenet. E kjo do ndodh pra në kohën kur njerëzit janë duke prit, pra janë duke në këto sheshe dhe duke prit gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo kuptohet ose nuk kuptohet për fjalët e autorit Allahu mëshirt. Pra ky burim i pejgamberit nuk do të jetë pasi që njerëzit ta kalojnë urën e siratit. Edhe kjo çështje është një çështje për cilën ka mos pajtime mes dietarëve. Po disa kanë thonë që ka mendim edhe autori që ky burim i pejgamberit do të jetë para urës siratit. Disa kanë thonë pas urës siratit. E disa tjerë kanë thonë do të jetë edhe para urës siratit edhe pas urës siratit. Pra është një haud, kjo fjala haud është edhe në fjalorin e gjuhës shqipe. Mirë pa aty i thotë hauz me z. Po haud është një vend ku të bëhet uji i cili mblidhet prej ujit apo pishirave kështu me radhë. E këta dietar thonë kjo haud është vetëm një haud, mirë po zgjatet aq shumë sa që fillon prej këtyre shesheve të tubimit në ditën e Kiametit deri do thot pas urës siratit. E disa dietarë kanë mendimin që janë dy hauda të pejgamberit, një para siratit dhe një pasi që besimtarët ta kalojnë siratin. Okej, këto janë mendime dietarëve, mirë po ky mendimi që thonë se pra hauda është para urës siratit është më i qartë, më i pranuar edhe më i saktë. Për arsye se siç tha më lart, njerëz pra do të dalin prej varreve të tyre në ditën e Kiametit dhe do të bëhen në atë vend të madh, në atë shesh të madh, pra në mahshar para Zotit, pra para Allah subhanahu wa taala Zotit botëve dhe do të presin që me zbrit Allahu edhe me gjyku edhe me marrë llogari. E në këtë vend pra Allah subhanahu wa taala nderon të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe ja jep pra këtë haud, i cili siç do ta shohim më poshtë, pra uji furnizohet me ujë prej Kautharit i cili është lum që Allah subhanahu wa taala e ka përgatitur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Prandaj dietar thonë fakti që njerëz do dalin prej varreve edhe do të presin një kohë kaq gjatë, pra në atë shesh, pra në mahshar, edhe do thotë do t'i kap kjo etje kaq e madhe, këto thotë është koha më e përshtatshme që Allahu subhanahu wa taala me Allahun pejgamberin këtë haudh dhe besimtarët me pi prej tina. Që është edhe
hadith men yashrabu minhu sharbatan la yadhmau ba'daha abadan. Kush pin një herë ujë prej tij, kur më nuk do ta kap etjen. Prandaj Allah subhanahu wa taala pra dëshiron me vlerësu besimtarëve, cilët atë ditë do të shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si pasus tyre, pra para se me kalu siratin, para se me fillu me kalu siratin, edhe Allah subhanahu wa taala ja mëson me pi prej këtij uji. Edhe përderisa pra qëndrimi atë ditë do të jetë aq i gjatë, njerëzit do të kenë vazhdimisht nevojë që atyre t'ju ndodhin gjëra të ndryshme që ja u lehtësojnë qëndrimin e asaj dite. Pra t'ju ndodhin, besimtar ka nevojë vazhdimisht që Allah subhanahu wa taala t'ju dërgojë atyre lloje ndryshme të lehtësimeve edhe lloje ndryshme të sigurisë. E për sigurisë që Allah subhanahu wa taala do t'i jap besimtarëve atë ditë është se pa ja mëson me pi për këtij burimi, edhe do thot pasi që të mirë më kur nuk do t'i kap etja. Edhe kanë ardhur hadithe të shumta që flasin për këto. Mirë po, kjo nuk e pengon faktin që mundet me kanë edhe një haud, pasi që besimtarët ta kalojnë siratin, që kanë mendimin disa dietarë. Nga se në disa hadithe pejgamberi sa son pra këto janë hadithe të sakta që kanë ardhur te Buhariu apo te Muslimi. Pejgamberi sa son në një hadith thot: la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifunani thumma yuhalu bayni wa baynahum. A det do të vinë njerëz të unë, pa ditën e kiametit, cilët i njoh edhe ata më njohin mua. I po pastaj thot Allah e vendos një pengesë mes meje dhe mes tyre. Pra nuk jo mundsohet me pi prej këtij burimi. Edhe pasaj në hadithe tjera së qaran këto, për nësë më thotë, la yurfa'anna rijalun minkum, thumma la yuhtala junna duni. Do të vinë, Allah subhanahu wa taala, pra do të vinë disa njerëz të unë, a dit, pra për pasuzve të pejgamberit, ose për umetit pejgamberit, mirë po thotë, para se marrë të unë, ata do të dërgohen dhe do të hedhen zjarë. Fa yaqulu ya rabbi ashabi, unë do të thomë o Zotë im, këta e në shokët e mi. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Allah do të thotë ti nuk e din se çfarë kanë shpikur këta pas teje, pra në fenë Allah subhanahu wa taala. Nëse transmetimi thotë, pejgamberi do thotë ta në umetin. Mirë po Allah thotë ti nuk e din se çfarë kanë shpikur ata në fenë tonë, do thotë pasi që ke vdekti. Në një transmetim të do thotë fa yaqulu ashabi fa yaqulu innahum lam yazalu murtaddina ala aqabikum mundu faraqtahum. Ja do thotë shokët e mi, Allah thotë ata prej që ke vdekti, vazhdimisht kanë dalë prej fesë të Allah subhanahu wa taala. E këta për qëllim pra janë ata njerëz që mas vdekjes pejgamberit kanë shufin, pra kanë bërrit dhe kanë dalë prej fesë të Allah subhanahu wa taala, siç e dim pra që kanë ndodhur grupe të shumta, të cilat kanë dalë prej fesë të Allahut subhanahu wa taala pas vdekjes të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po këto janë argumente që tregojnë se Haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të jetë para se të fillojnë njerëz, pra besimtarët edhe të tjerë me kalu urën e siratit. Nga se pam që do thotë ata disa prej tyre që pengohen mos me pi prej këtij haudi, do të merren dhe do të hedhen zjarr. E kjo ndodh pra para se me kalu urën e siratit. Prandaj edhe fjalët e Shehul Islamit Ibn Taymiyes këto janë qarta që haudi i cili do të jepet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të jetë para siratit, pra kjo është një çështje e qartë, edhe më poshtë do ta shohim se Haudi ka shumë cilësi ose përshkrime ndryshme që kanë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto është një meselë tjetër që është mirë me ditë, e që Haudi a do të jetë para vendosjes të peshorëve apo pas. Pra cila do të vijë e para, Haudi apo peshorja. Nga se na i pam, do thonë në bazë ngjarje që i përmend shehu këtu në këtë libër. Pra uspari ka përmend peshorën, pastaj ka përmend llogarithanin, tash po e përmend Haudin. Mirë po cili do të jetë i pari? Dietari Ebul Hasan al-Qabisi, Allahu më thot, as-sahihu an al-khawd qabl. E vërteta është se Haudi do të jetë para këtyre. Pa para peshorës edhe para llogarithanjes. Edhe Kurtubiu ka thënë kështu. Thot wa al-ma'na yaqtadihi, edhe kuptimi i sakt, domethënia saktë e pranon këto. Fa inna an-nasa yakhrujuna 'itashan min quburihim fa yuqdamu qabla al-mizan was-sirat.
Ka se njerëz qysh sa më lart do të dalin të etur shumë prej varreve tyre. Prandaj thot Haudi do të vendoset para shpeshores edhe para siratit. Kutubia ka mendime që janë dy hauda, thot huma haudani, el awwalu qabla sirat wa qabla al mizan ala al asah. Pa haudi parë thot vendoset para siratit, edhe vendoset para peshores sipas mendimit më saktë. Pastaj prap thot fa inna an-nasa yakhrujuna itashan min quburihim fa yuriduna qabla al-mizan. Nga se njerëz dalin të etur shumë prej varreve të tyre, prandaj shkojnë edhe me pin ujë prej këtij haudi para se me fillu të peshohen veprat e tyre. Wa thani fil janna, thot edhe haudi tjetër është në xhenet. Wa kilahuma yusamma kautharan, edhe dy të quhen kauthar. Pra dy të kanë emrin kauthar. Nga se thot është transmetuar në Sahihun e Muslimit prej Anesit radhiyallahu anhu, thot bejna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bejna adhhurina idh ughfiya ighfa'atan thumma rafa'a ra'sahu mutabassiman. Thot një ditë pejgamberi sa ishte mes nesh edhe do thot i humbi ndjenjat. Kjo ka qenë pra rast do thot gjendja kur pejgamberi ka zbrit shpallja. Pastaj thot pejgamberi ka ngrit kokën edhe ka buzëqesh. Ka kulla ma adhakaka ya Rasulullah. Ja tare kanë pyet sahabët çfarë po shtyjnë me kesh i dërguari i Allahut. Qala unzilat alayya anifan sura fa qaraha inna a'tainaka al-kauthar. Thot pak kur në këtë gjendje kur marat fikte ose e humbja, do thotë i humba ndjenjat, më zbret një sure, pastaj e ka lexuar surën Kauthar. Thumma qala tadruna ma al-kauthar? Kulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Pastaj vjen sa mi ka pyet ka thënë dini çka është Kauthari? Kanë Allahu i dërguari i tij din më mirë. Qala fa innahu nahrun wa'adanihi rabbi alejhi khairun kathir. Ata është një lum, cilën ma ka premtuar Zoti im, pra që do të më jap xhenet, edhe që ka mirësi të shumta në të. Wa huwa Haudi, edhe është ky Haudi jam. Pa taridu alejhi ummati yawm al-qiyamah. Pe cilit do të pinë ummeti jam ditën e Kiametit. Për Allah Haudi pejgamberi sa më lumi quhen Kauthar. Çfarë po thotë Kutubia këtu në bazë të hadithit. Pastaj thot aniyatuhu adadu nujumis sama. Anët e tij ose gotat do të jenë sigurisht sa numri i yve në qej. Yukhtalaju al-abdu minhu fa yaqulu ya rabbi annahu min ummati. Thot ka pi njerëzve, pi robëve, pra të Allah subhanahu wa taala pi besimtarët që do të pengohet për këtij burimi ose për këtij haudi, unë do të them o Zoti më është për ummetit tim. Pa mos e pengo me pi prej haudit tim. Fa yuqalu ama tadri ma ahdathu ba'dak, atëherë do t'i thuhet pe jashtë, nuk e din se çfarë kanë shpikur këta pas teje, pa pasi që ke vdek te edhe ke shku te Allahu subhanahu wa taala. Për çështjet e tjera që do të më ditë rreth haudit është se pra ky haud ekziston tash. Ka sa është pohu, është vërtetuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Buhariu dhe Muslimi pe Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, i cili thotë se një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na një hutbë në Ligjëron, edhe i tha shokëve të tij wa inni wallahi la anzur ila haudi al-an. Ka pasha Allahun në tash jam duke shiku haudin tim. Po ashtu është pohu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë wa minberi ala haudi. Minberi jam tash që jam duke marrë këtë ligjëratën është mbi haudin tim. Qysh interpretohet kjo hadith i fundit? Disa dietar ka thonë mund të interpretohet që haudi për asam është në atë vend. Po minberi për asam është me haudin e tij, edhe pse na nuk e shohim. Ose, pra nuk e shohim nga se është çështja e ghaibit. Po botë tjetër që na nuk kemi një horrë asaj. Ose do të për qëllim është se në ditën e Kiametit minberi pejgamberit sa do të vendoset për mbi haudin e tij. A pastaj pra besimtarët do shkojnë dhe do të pinë prej këtij haudi që është shpjeguar deri tash. Tjetra çështje që është më rëndësishme me ditë është se në atë ditë nuk do të ketë vetëm një haud. Mirë po çdo pejgamber e ka haudin e tij. Pejgamberi sa ka li kulli nabiyyin min al-anbiya haud. Gjithë pejgamberët ditën e Kiametit do ta kenë haudin e tyre, secili prej tyre. E ky hadith do të më saktë është që është hadith sahih që ka thënë Sheikh Albani Allahu mëshiroft. Pra Allahu subhanahu wa taala për urtësisë tij, drejtësisë tij, edhe mëshirës tij është që çdo pejgamber pra siguron atë ditë, pra nderon duke i dhënë siguri. Edhe po ashtu do thotë ju jep siguri edhe pasuesve të çdo pejgamberi apo çdo të dërguari.
Prandaj dietarët pra janë bazuar këtë hadith edhe kanë në përfundim që çdo pejgamber do thotë ka haudin e tij. Edhe nëse themi që hadithi është daif, ç'është thotë Sheikh Udhezimi Allahu mëshiroft, do thotë ajo kuptimi ose domethënë kuptimi sakt e pranon një gjë të tillë. Po përdej sa Allah subhanahu wa taala nderon pejgamberin sa Muhamedit sa umetin e tij me këtë haud, atëherë pe kësaj do të bëhet analogji ose do thotë është e pranuar më thonë që edhe çdo pejgamber çdo i dërguar e ka haudin e tij ditën e Kiametit. Mirë po, haudi më i madh, më i bukur, do thotë me ujin më të ëmbël, edhe do thotë me pasust ose me pjesëmarrësit më të mëdhenj që do të pinë prej këtij haudi, është haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka se siç e dim, umeti jon është umeti i fundit sa i përket kohës ku ka ardhur, do thonë i dërguar i fundit. Mirë po, do të jetë i parë ditën e Kiametit. Kjo është pohu në hadithin e Abu Hurajrës që e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah. Bejda ennehum utul kitabe min qablina." Ne jemi të fundit që kemi ardhur për këtë botë se umet, mirë po jemi të parë në ditën e Kiametit. Edhe pse thot umeteve popujt më hershëm ju ka dhënë libri para neve. Mirë po thot ne do të jemi parë. Prandaj ky umet është i fundit, mirë po do të jetë i pari. Edhe kjo tregon se umeti jon i paraprin umeteve më hershme në çdo gjë në atë ditë të madhe, pra në ditën e Kiametit. Pra umeti jon do të jenë të parë cilët do shkojnë në mahshar, në atë vetë tubimin ku do të bëhen njerëz pra para Allahut, para Zotit botë. Po ashtu do të jenë të parë cilët do të pinë pi haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të jenë të parë pra që do të merren llogari. Do të jenë të parë që cilëve do t'ju peshohen veprat e tyre. Do të jenë të parë cilët do të i marrin regjistrat apo librat e veprave të tyre. Nga se kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i përgjithshëm. Po të nahnu al-akhirun as-sabiqun yawm al-qiyamah. Ne jemi të fundit mirë, por do të jemi të parë në ditën e Kiametit. Edhe këto pejgamberi nuk po bën plashtim. Mirë, po në gjitha ato llojet e ngjarjeve apo veprave që do ndodhen ditën e Kiametit, ne do të jemi të parë. Prandaj umeti i pejgamberit do të jenë të parë që do të hinë në xhenet. Para çdo umeti tjetër. Po i pari që do të hinë në xhenet, si do ta marrim inshallah ndërsa tashmë është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberët edhe të dërguarit, pastaj umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra Allah në këtë mënyrë ndëron umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ditën e Kiametit. Ata do t'ju paraprin tjerëve në çdo gjë. Prandaj edhe haudi i parë që do të vendoset në ditën e Kiametit e që do të jetë më i qartë, më i dukshëm, më i bukur, më i madh, edhe me shijen më të ëmbël, edhe me ata që do të pinë prej tij me numër më të madh, është haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë mënyrë pra Allah subhanahu wa taala dëshiron mi qetësu edhe do thot mi siguru umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ka edhe vazhdimi i hadithit që e lexuam më lart, ku pejgamberi sa më tha që çdo pejgamber ka haudin e tij, thot yakhlus që shkon në hadithin tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot po vazhdimi i hadithit, inna li kulli nabiyyin haudun, çdo pejgamber do ta ketë haudin, wa huwa qa'imun ala haudihi bi yadihi 'asa. Çdo pejgamber pra qëndron te haudi i tij, qëndron në këmbë, edhe në dorën e tij e ka një shkop. Yad'u man 'arafa min ummatihi. Edhe thot i thret ata që i njeh për ummetin e tij, pra që e kanë pasuar dhe i kanë besuar. Illa annahum yatabahawna ayyuhum aktharu tab'an. Mirë po thot pejgambert pasaj fillojnë më mburr se cili prej tyre, pra me njëri tjetrin, cili prej tyre ka më shumë pasues. Wa inni la arju an nakuna aktharuhum tab'an. Ata unë shpresoj që do të jem ai që më shumë do të kem pasues dhe ndjekës në ditën e Kiametit. Pastaj një meselë që është më rëndësi këtu. Me përmend është se do thot na tash po kur po i shpjegojmë këto ose po përmendim këto detaje që do ndodhin ditën e Kiametit, këto ngjarjet, atëherë dikush mundet me kuptuar se do thot besimtarëve po ju ndodhin shumë gjëra, edhe në secilin prej këtyre ngjarjeve po ka një lloj qetësie apo një lloj sigurie për besimtarin.
Pa do thot kjo që do thot pa këto gjëra që po përsëriten ditën e Kiametit, për cila për si rezultat po janë ajo siguria dhe qetësia për besimtarin, a do thot kjo që besimtari vazhdimisht ka me kon frikë për çdo gjë që i ndodh atë, apo si kuptohet kjo çështje? Ka se njeriu kur pin një herë pe Haudit pejgamberin, pra e din që është pasuesi pejgamberit, përndërsa është pasuesi ti atë do të shkojnë në xhenet. Mirë, po prapë pasaj ndodh tjetra, pasaj po ndodh tjetra si është për shembull kur merret në llogari me llogari të lehtë, atëherë pa ndihet i sigurt, dihet i qetë. Kur e merr librin e veprave të tij me dorën e tij djathtë, pra ndihet i sigurt. Ose kur pempi Haudit pejgamberit sa më kështu më radh. Pra çfarë kuptimi kjo përsëritja ka përsëritje këtyre ngjarjeve, edhe përsëritja e do thot këtyre gjërave që ashtojnë sigurinë dhe qetësinë besimtarit atë ditë. Pa do të jetë besimtari vazhdimisht i friksuar, apo kjo është nën kuptohet që këtu për qëllim është që atij do t'i shtohet edhe më shumë siguria dhe qetësia. Ajo që disa dietarë kanë thënë prej tyre, pra dietari Sheikh Salali Sheikhu Allah e rujt, që ka thënë se ajo që kuptohet për këtyre haditheve Allah din më mirë është se besimtari atë ditë nuk do ta ketë dijen cilën e ka pas në këtë botë. Pra muslimani në këtë botë e din mos tyre argumente që kanë ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çka do ndodh ditën e Kiametit. Mirë, po kjo dije nuk e shoqëron besimtarin në atë ditë. Prandaj nëse pim prej ujit pejgamberi sa më atëherë nuk dihet i sigurt se çfarë ka më ndodh në të ardhmen me to, nga se nuk e din se çka e pret. Po nuk e shoqëron kjo dijen e ditën e Kiametit. Kur jepet libra veprave në dorën e djathtë, prap nuk dihet i sigurt. Kur merret llogari tjetër, prap nuk merret i sigurt. Prap nuk dihet i sigurt. Pra nuk dihet i sigurt se nashta është njëri prej atyre që për cilën do thotë është ka gjykuar Allahu subhanahu teala dhe ka përfunduar fjala dhe vendimi i tij që do të jetë prej banorëve të zjarrit. Ose do të jetë prej atyre që do dënohet në këtë kohë, në këto momente, pra në ditën e Kiametit. Pra në këto arasate ditës Kiametit, apo do të jetë prej atyre që do të hyjnë zjarrat, do të dënohen, do të thotë me zjarrin e xhehenemit e kështu me radhë, pse shehu thotë kjo çështje ka nevojë që të bëjmë, do thotë hulumtim me tutjeshëm, mirë po, në përgjithësi, do thotë këto gjëra që jepen besimtarit atë ditë, që i përmendëm më lart, thotë ja shtojnë edhe më shumë sigurinë dhe qetësinë. Prandaj besimtari thotë kur pin ujë prej Haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dihet i sigurt edhe i qetë edhe din që ai është pi pasuesve të tij. Pra nuk po pengohet prej pijes ose pirjes prej Haudit pejgamberit, atëherë e din pra i sigurt se është pi pasuesve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu besimtari ndihet i sigurt që ka në hadithe tjera kur ringjallet ato bëhet nën flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj kur të merret me atë llogarinë e lehtë kështu më radh. Për këtë arsye disa dietar ka thonë ajeta që në surën Inshiqaq, ku Allah thotë fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. A ditë besimtari, pa ai që merr librin e dorën e djathtë, do të merret në llogari të lehtë, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, do të kthehet te familja e tij i gëzuar dhe i harreshëm. Dietar thonë qëllimi me familjen e tij nuk është pa familja e tij që ka pas këtë botë. Po qëllimi me familjen e tij është familja e tij që e ka në xhenet. Po familja me cilën do të jetoj pasaj në xhenet. Jo familjen, do thonë me cilët ka jetuar, ka kalu jetën e tij në këtë botë. Nga se Allahu subhanahu teala, pra ata që janë në xhenet, gratë, do thonë që i ka në xhenet, ato i ka përgatitur pra si familje për to. Pra siç po e shohim, gjitha këto janë lloje ndryshme përmes cilave besimtari do të qetësohet edhe do të jepet siguri dhe qetësi, edhe nuk do të pikllohet në atë ditë, edhe në atë qëndrim, pra në atë ditë madhe, në atë qëndrim për madhështor para Allahut, para Zotit botëve. Pra autori këto kur po e përshkruan Haudin, po thot ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal. Uji këtij Haudi është më i bardhë se sa qumshti, edhe më i ëmbël se sa mjalti. Për këto kanë ardhur hadithe të sakta në dy sahih, për te Buhariu dhe Muslimi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ma'uhu abyadu min al-wariq. Uji i tij është më i bardhë se sa argjendi. Wa rihuhu atyabu min al-misk, edhe aroma e tij është më e mirë se sa misku. Wa ahla min al-asal, uji i tij është më i ëmbël se sa mjalti. Këto janë pa cilësi
me cilat e ka përshkruar pejgamberi sa ujin e Haudit. Pra më i bardh se sa qumshti, më aroma ti është më e mirë se sa misku, po misku është për qëllim ai parfumi i pastër, më i miri që ka qenë i njohur në kohën e pejgamberit salallahu alejhi wasallam. Edhe do thot ajo është për aroma ose parfume më të mira që mund të ekzistojnë këtë botë. Edhe shija e tij, pra që shpeshon është më e ëmbël se sa mjalti i kulluar. Edhe si e pa më lart, uji i Haudit, pra vije prej xhenetit. Pra Haudi uji Haudit furnizohet me ujë prej xhenetit. Pa që hadithin që bërë kur i ka zbrit surja inna atajna kel kauthar, ne vërteta kemi dhënë ty kautharin, e shpjegoj se çka është kauthari. Po tregoj se kauthari është lumën e xhenet. Edhe kur po e përshkruan po thotë huwa Haudi. Edhe kjo kauthar është edhe Haudi jam. Taridu alejhi ummeti yawm al-qiyamah. Ku do thotë do të pin prej tij ummeti im në ditën e Kiametit. Po kauthari është lumë që Allah subhanahu wa taala ka dhënë pejgamberit ose do t'i jep në ditën e Kiametit, edhe është Haudi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka ardhur pra në hadith tjetër thotë yashkhabu fihi mizaban min al-janna. Pra në këtë haud janë dy, do thotë si ollok, ku do thotë vjen uji prej xhenetit edhe nderdhet pra në këtë haud. Për këtë arsye është quajtur edhe haud. Pra ç'është është thamë lart, haud është një vend ku do bëhet uji i një lumi, ose uji i treshurave kështu më radh. Edhe kjo është quajtur haud nga se uji i tij vjen prej kautharit i cili është lum në xhenet. Pra sa do që pi njerëz prej këtij uji, ai nuk shterret, nga se vazhdimisht furnizohet prej kautharit i cili është lum që Allah ja ka dhënë pejgamberit sa son në xhenet. Pastaj po thot aniyatuhu adadu nujumi as-sama. Anët e këtij haudi, numri i tyre do të jetë sikur se numri i yjeve në qiell. Kjo ka orë që shëpa më lartë është edhe pjesë e hadithit. Mirë po në një transmetim tjetër të hadithit, pejgamberi sa ka thonë aniyatuhu ka nujumi as-sama. Anët e tij janë si yjet në qiell. Prandaj këto janë do thotë dy fjalë ose dy shprehje ndryshme. Po njëra po thotë sa numri i yjeve në qiell, tjetra po thotë si numri i yjeve në qiell. Edhe pse do thotë kjo hadithi i dytë është më gjithëpërfshirës. Nga se do thot ai ku po thot kenu gjumi sema, sigur se yjtë në qiell ose yjtë e qiellit, pra kjo është përngjasim që tregon se janë sigur se yjtë e qiellit sa i përket numrit, mirë po gjithashtu janë sikur se yjtë e qiellit sa i përket cilësisë dhe përshkrimit, pra nga aspekti i ndriçimit, dhe nga aspekti i shkëlqimit. Pra ato anët që janë aty, për cilët do të minë besimtarët, pra do të marrën do të minë të haudit pejgamberit sa do të jenë aq shumë ta numër, sikur se yjet edhe planetet që janë në qiell, po gjithashtu do ta kenë atë bukuri dhe atë shkëlqim sikur se yjet e qiellit. Pastaj po thot tuluhu shahrun wa arduhu shahrun. Gjatësia dhe gjerësia e tij është sa një muaj udhtim. Në një transmetim tjetër thotë zawayahu sawa, këndet e tij do të janë të barabarta. Kështu që dietarët këto i kanë dhënë dy mendime. Disa kanë thonë këtë hadithën ku po thotë që gjatësia dhe gjerësia e tij është sikurse do të thonë sa një muaj udhtim. Për kësaj po kuptohet që ai do të ketë formë rrethore. Nga se kështu kuptohet kur thuhet për një gjë që e ka gjatësinë dhe gjerësinë pra në një distancë saktuar. Mirë po kjo hadithi tjetër kur po thotë zawayahu sawa, këndet e tij janë të barabarta, kuptohet që ai do të jetë në formë katrore, Allah subhanahu taala din më mirë. Mirë po kur po thotë sa një muaj udhtim, për qëllim është sa një muaj udhtim në cilin kanë ecë ose kanë udhtuar devet në kohën e pejgamberit. Do thotë jo sa një muaj udhtim me cilën ne sot do thotë udhtojmë me këto mjetet ose bashkëorë. Tjetër këto pejgamberi sa po na tregon edhe çfarë rezultati ka ose çfarë të mira sjell ky burim ose ky haud për umetin e pejgamberit sa. Qysh e po me Allah thotë men yashrabu minhu sharbatan la yadma ba'daha abadan. Kush pin një herë prej tij, kur nuk do të ta kap etja pastaj. Pra këto pejgamberi sa po na tregon në fund kur do të thotë fjali kush zose. Kush pin një herë prej tij atë kur nuk do të shtohet, pra kur nuk do ta kap etja. E sa i përket pra haudit,
ashtu që kena folë edhe për mizanin për peshorin, janë disa prej sekteve në islam që e kanë mohu. Pa Havarijët edhe Mu'tazilit se kanë pranu Haudin. Edhe pse shumica atyre që kundërshtojnë Ahlus Sunnetin, rrugën e Ahlus Sunnetit, prej Asharive dhe tjerëve pranojnë. Mirë, po këto dy grupe ose këto dy sekte, po Mu'tazilit edhe Havarijët se kanë pranuar. Edhe për mizanin ose për peshorin që kemi thënë derisa të kaluam, Mu'tazilit ka thonë nuk ka mizan të vërtet. Mirë, po për qëllim me mizanin kur përmenden në ajete edhe në hadithe është drejtësia Allahu subhanahu wa taala. Po nuk ka peshore i cila i ka dy anë, që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po nuk është diçka konkrete, diçka vërtet. Mirë, po është peshore në aspektin, do thonë si kuptim, diçka abstrakte, po është për qëllim drejtësia e Allahu subhanahu wa taala, por që Allahu do ta vendosë drejtsinë e tij absolute, dhe askuj nuk do të bëhet pa drejtësi atë ditë. Po ashtu edhe Haudin e kanë mohu. Ka thonë nuk ka Haud, nuk ekziston. Mirë, po për qëllim me Haudin është pra ajo qetësia dhe siguria që e ndin besimtarët në zemrat ditë. Pa Allahu pi mirësisë dhe begatisë tina është që pra besimtarët atë ditë ja udhëron këtë qetësi ose i begaton me këtë qetësi dhe siguri që e ndin zemrat e tyre, që kjo është për qëllim Haudi, se nuk ka Haud vërtet që ekziston. Mirë, po na çu shepon, pra argumentet prej Kuranit dhe Sunetit janë të shumta që e pohojnë dhe vërtetojnë këto. Pra sa i përket argumenteve tekstuale, pra janë aq shumta sa që hadithet janë mutawatira. Pa ato tregojnë në mënyrë të prerë që Haudi ekziston dhe do të jetë ashtu siç është përshkruar, do thonë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga sa siç e pam, do thotë pejgamberi ka thonë, pra për Haudin ka thonë cilësi të shumta ndryshme, që nuk ka mundësi që njeriu pasaj me ardhe me keq interpretuar ose me interpretuar sipas mendjes tina. Edhe siç kemi thënë më lart, parim me cilin ne do ta bazojmë fen tonë është se gjërat ose çështjet që do ndodhen në ahiret në botën tjetër, po çështjet e gajbit, nuk janë gjëra që ne mundum me i bë analogji, pra me krahasu me gjërat që ne i shohim këtë botë. Allahu subhanahu wa taala krijon atë që don, shpik atë që don, sipas dëshirës së vullnetit të tij, dhe askush nuk ka mundësi pra me kundërshtuar vendimin edhe gjykimin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu vepron sipas dëshirës së vullnetit të tij. Prandaj pra hadithet që flasin për Haudin janë mutawatira. Edhe dietarët kanë përmend që janë përmbi 50 sahabe, shok pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që e transmetojnë këtë hadith. Po që besimtarët umeti pejgamberi do shkojnë dhe do të pinë prej këtij uji, e disa prej tyre pra do të refuzohen e kështu me radhë. Ibn Hajeri Allahu mëshiroft në librin e tij Fathul Bari thot balagani anna ba'd al-mutaakhirin wasalaha ila riwayati 80 sahabiyan. Thot më është përcjell se disa prej dietarëve të vonshëm kanë arrit, po kur i kanë mbledhur i kanë shkruar hadithet e Haudit, kanë arrit që numri i sahabive të cilët e transmetojnë këtë hadith arrin deri në numrin 80. ولكثير من هؤلاء الصحابة في ذلك زيادة على الحديث الواحد. E ka shumë prej këtyre sahabeve që transmetojnë më shumë se një hadith që flet për Haudin. Thot ka Abu Huraira, që është rasti me Abu Hurairën, wa Anas, me Anesin, wa Ibn Abbas, me Ibn Abbasin, wa Abi Sa'id, me Abu Sa'id al-Khudri, wa Abdullah ibn Amr, radiallahu anhum dhe tjerë. Wa hadithuhum ba'daha fi mutlaqi dhikri al-Haud. Disa hadithe këtyre sahabeve thotë e përmendën në mënyrë të përgjithshme Haudin. Wa fi sifatihi ba'daha, disa tjerë përshkruajnë Haudin, çfarë po më lart, pra përshkruajnë detaje. Wa fi man yaridu alejhi ba'daha, disa tjera tregojnë se kush do të jenë ata që do të pinë prej këtij Haudi. Wa fi man yudfa'u anhu ba'daha, disa do të përmendin vetëm i përmendin ata që do të refuzohen, e nuk do të lejohen me pi prej këtij Haudi. Edhe Dohani Bilkaimi Allah më shofte ka përmend këtë gjë. Edhe ka thonë, pa kur flet për që hadithet janë mutawatira, thot kadrawa e hadith e l-Haudi 40 min as-sahaba. Hadithet e Haudit i kanë transmetu përmi 40 sahabe. Kathirun minha au akthuruha fi sahih. Shumica e tyre, madje mund të thonë pjesa më e madhe e tyre transmetohen në dy sahihet, në Sahih Buhari dhe në Sahih Muslim. Edhe Sujuti Allah më shëroft e ka përmend këto. Edhe ka thonë warada dhikru l-Haudi min riwayati bid'atin wa 50 sahabin.
Po është transmetuar Haudi në prej 50 e sa sahabive. Minhumul khulafa'ul arba' ar-rashidun wa hufadhu sahabatil mukthirun radiyallahu anhum. Thot prej tyre janë 4 halifët e drejtë që kanë transmetuar hadithet e Haudit. Pastaj thotë janë hafizat prej sahabëve, pra ata që kanë transmetuar më shumë të hadithe prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj ka përmend Perçuku e ka librin pa El Budur Safira që i kam tubu dhe i ka shkruar gjitha këto hadithe një nga një. Po më tregu që vërtet këto hadithe transmetohen prej një pjesë të madhe prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që pra nuk i mbetet askujt me mohu ose me kesh interpretuar ato ose me dhënë interpretime për vetes tij. Prandaj kurdo që e mohon këto hadithe, atëherë e meriton që mos jetë prej atyre që do të vinë prej Haudit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ditën e Kiametit. Po kurdo që për shkak të bidatit ose rrugës të gabuar në cilën gjendet, i mohon këto ekzistimin e Haudit, atëherë është meritor që të refuzohet dhe ndalohet dhe mos t'i lejohet me pi prej Haudit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj pra një prej këtyre haditheve që u përmend, po vetë fakti që pejgamberi ka përmend kaq shumë Haudin në hadithe kaq shumëta, edhe ka përshkruar kështu në detaje çështë pa më lart, kjo ka qenë për qëllim që mi nxit umetin e tij. Pra mi përmallu për Haudin, edhe do thot mi stimulu dhe mi nxit, mi inkuraju që mos mi aleju vetes mi ik kjo mirësi, kjo dhunti dhe begati kaq e madhe që Allah subhanahu taala ka përgatitur për ta ditën e Kiametit. Një prej këtyre hadithe është edhe hadithi i muslimit që transmetohet prej Esma bint Abi Bekr, pa Esmas bijës së Abu Bekrit, e cila tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: inni ala al-haudi hatta anzura man yaridu alayya minkum. Thotë unë do të jem te Haudi edhe do të shikoj kush prej juve, po prej umetit e tij vjen edhe me pi prej tina. Wa sayu'khadhu unasun duni, edhe disa njerëz do të pengohen, edhe do të merren, do të largohen prej meje. Fa yaqulu ya rabbi minni wa min ummati. Unë do të them Rabbi, o Zoti im, atë prej meje, edhe jam prej umetit tim. Fa yuqalu ma sha'arta ma amilu ba'dak, do të thotë nuk e din se çfarë kanë vepruar ata pas teje. Wallahi ma barihu ba'daka yarji'una ala aqabikum. Çfarë lexojmë më lart hadithe të tjera, ata vazhdimisht pasi që te je larguar dhe ndo prej tyre kanë dalë prej fesë. Një prej këtyre transmetuesve të hadithit, e që është Ibn Abi Mulejke, Allahu mëshiroft, kur ka transmetuar këtë hadith, fund ka thonë Allahumma inna na'udhu bika an narji'a ala aqabina aw nuftana fi an dinina. O Allah, ka thonë, na kërkojmë strehë dhe mbrojtje të te që devijojmë dhe të alshojmë fenë tonë, ose të sprovohemi dhe të fitnosemi në fenë tonë. Prandaj, po çdo më lart besimtari do të përgatitet, pra ai që ja don të mirën vetes, është shkëltari sinqert për veten e tij, do të përgatitet për këtë haud pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E çysh njeriu përgatitet pra që të jetë prej atyre që pin prej haudit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo është e rëndësishme me ditë. Qase këto hadithe ose këto çështje që mësojmë për botën, për çështën në fillim derisa për botën tjetër, gjithatë do të mësojmë që ne të jemi të gatshëm që të dimë se si të kalojmë, se si të ballafaqohemi me to. Do thotë ai përgatitja për haudin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ose për me pi prej haudit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është mi përmbajt sunetit e tij. Po mu kap edhe me ecë sipas sunetit e Lulzimit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mu largu prej bidateve, përgjithësive në fe, prej tekave edhe dëshirave që e kundërshtojnë rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe që do thotë e shkatrojnë njeriu ose pastruesat e atyre tekave në këtë botë dhe në botën tjetër. Por këto bidate dhe këto risi janë për shkaqeve kryesore që i pengojnë njerëzit dhe i privojnë prej pirjes nga uji ose nga haudi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra janë për shkaqeve më të mëdha dhe kryesore që njeriu atë ditë do thotë të ndihet i braktisur. Edhe mos t'ia mësoj Allahu subhanahu taala që të pije prej haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu po qysh në këtë botë e ka vendosur në lum edhe në haud. Ai është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kushdo që pin prej këtij lumi në këtë botë, edhe është prej thtarëve ose do thotë prej thtarëve këtij lumi ose prej atyre që pin prej këtij lumi, atëherë Allahu subhanahu taala do t'ia mësoj me pi prej haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
në ditën e Kiametit, që është nëse pin një herë atëherë kur nuk do ta kap etja. E këto e shpjegon Ibn Qayyim, Allahu mëshiroft, në fjalët e tij pra në librin Ijtima al-Juyush al-Islamiyya thot: "Wurudu an-nasi al-hawda wa shurbuhum minhu yawm al-'atash al-akbar bihasbi wurudihim sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa shurbihim minha." Njerëz do të pinë, pra do të shkojnë edhe do të pinë prej haudit në ditën e Kiametit, pra në ditë kur është do t'i kapa jetja e madhe, varësisht se sa kanë marrë dhe kanë pirë prej sunetit pejgamberit sa në këtë botë. Faman waradaha fi hadhihi ad-dar wa shariba minha wa tadalla warada hunaka hawdahu wa shariba minhu wa tadalla. Pastaj thot kush shkonte në këtë botë, shkonte suneti pejgamberit sa edhe pin prej tina, edhe ngopet. Pa të dhalla është kur dikush pin aq shumë sa që do thot i mbushet këtë bark. Prandaj kjo fjalë të dhalla ka ardhur prej fjalës dil që është brini i njeriu. Po që thonë të na mi mbush brit. Po ai që pin ujë pe sunetet pejgamberit sa derisa ngopet edhe mbushet plot, thot atë i njëjti do të pije prej haudit pejgamberit ditën e Kiametit edhe do të ngopet plot. Falahu sallallahu alejhi wasallam haudani aziman. Pra pejgamberi thotë i ka këta dy hauda të mëdha, madhështor. Haudun fi dunya wa huwa sunnatuhu wa ma jaa bihi. Një haud në këtë botë e që është suneti i tij edhe feja me cilën ka ardhur pejgamberi sa. Wa haudun fil akhirah, edhe një haud në akhirah. Fa sharibuna min hadha al haudi fi dunya hum sharibuna min haudihi yawm al qiyamah. Ata që pinë prej këtij haudi në këtë botë do të pinë prej haudit me asum ditën e Kiametit. Prandaj thotë njerëz do të ndahen pasaj. Fa sharibun ka për tyre që pinë, wa mahrumun ka për tyre që do të privohen, wa mustaqillun ka për tyre që pinë pak, wa mustakthirun ka për tyre që pinë shumë. Për gjëra të tjera që me lejnë Allahu subhanahu wa taala na ndihmojnë që me pi prej haudit pejgamberit sa në ditën e Kiametit është me shtu lutjen, doat tona që Allahu subhanahu wa taala më na mundsu, po me lutë Allahu subhanahu wa taala vazhdimisht edhe me këmbgulje, që Allahu subhanahu wa taala më na mundsu me pi prej haudit pejgamberit sa. Ne e dimë që Allahu subhanahu wa taala lutsin pra atij që i lutet Allahu subhanahu wa taala nuk e zgënjen, edhe nuk e refuzon atë i cili do thotë e lut Allahun dhe kërkon prej tij. Qysh ka thonë Allahu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Zoti juaj tha, lutuni mua, unë do t'ju përgjigjem juve. Hakimin e Mustadrekun e tij transmeton me hadith sakt prej Enesit radhiyallahu anhu, i cili thotë: "Laqad taraktu ba'di ajaiza ma tusalli wahidatun minhunna salatan illa sa'alat rabbaha an yuridaha hawda Muhammedin sallallahu alaihi wasallam." Enesi pra tregon thot pas me i kam lënë disa plaka, po gratë mushuara, cilat thot në çdo namaz që e falën luteshin pra i luteshin Allahut që më ia mundsu me pi prej haudit pejgamberit. Në çdo namaz e kanë lutur Allahun që më ia mundsu me pi prej haudit pejgamberit. Prandaj edhe ne do të vazhdimisht me lut Allahun subhanahu wa taala mos me tregu neglizhent këtë aspekt, nëse dëshirojmë të qenë për atyre që pinë prej haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në gjitha këto hadithe që i lexuam më lart, po që flasin për haudin, po edhe tjera që janë të shumta, që janë mutawatira, nësnjërin prej tyre nuk përmendet që ai i cili i jep njerëzve me pi prej haudit është vetë pejgamberi sa me dorën e tij. Nuk është përmend këto hadithe. Prandaj pe gabimeve që janë të përhapura në mesin e njerëzve, ose ka prej tyre lutën thonë: Allahumma skina min haudi nabiyyika bi yadihi ash-sharifa shurbatan la nadhma ba'daha abadan. O Allah na jep me pi ujë prej haudit pejgamberit son përmes dorës tij. Kështu lutën disa njerëz. Po na mëson me pi që pastaj mos na kap etja kur. Kjo nuk është shkruar në asnjë prej haditheve të pejgamberit, asnjë hadith nuk tregon për këtë. Madje kanë ardhur hadithe të cilat në mënyrë qartë tregojnë se e kundërta është e vërtetë, por secili njeri do të pije me dorën e vet. Për shembull, siç e pam tha men shariba minhu, kush pin prej tij, pra vet ai prin prej tij, prej tij. Pa i pasaj për shembull i përmendi edhe gotat apo enet i brikët e kështu me radhë që janë të shumë, pas që janë sa numri i yve të gjej. Pa këto hadithe tregojnë që vet njeriu
Pa ati që Allah subhanahu taala jep sukses edhe ndëron me pri prej këtij haudi, ai vetë do të shkojë, do ta marrë gotën dhe do të pije prej tij. Prandaj pra duhet të pasur kujdes robi besimtar që do thotë të lutet me lutje të sakta ashtu siç janë transmetuar në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe që është më lart të shtoj lutjet e tij në për këtë çështje, pra që Allahu subhanahu taala më ia mundsu me pi prej haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në fund e lutem Allahu subhanahu taala me emrat e tij të bukur edhe cilësitë e tij të përkryera, që gjithëve të na jep sukses, na ndihmoj edhe na forcoj pra me pasu edhe me përmbajt edhe me kap sunetet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe të na bëj gjithë për atyre që do të prijnë për haudit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirësinë e tij edhe begatinë e Allahu subhanahu taala, pra të na mësoj me pi me atë pije që kur të pim një herë mos na kap etja kurr, edhe të na ruaj prej këqijave të vetes tonë, edhe të këqijave të veprave tona, edhe të na ruaj prej bidateve, prej risive dhe tekave, cilat e devijojnë edhe humbin njerëzën dhe shkatrojnë pra në këtë botë dhe në botën tjetër. Inshallah, do thotë në dersën e ardhshme do të vazhdojmë me atë ngjarjen apo gjën tjetër që çështjen tjetër që do ndodh ditën e Kiametit, e që është sirati. Pa vendosja e urës mbi xhehenem dhe kalimi njerëzve mbi këtë urë. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad.